Bene, sei anch'io. Un po' di te, stai smacchino. Smacchino se per poi, sei con buon... Se vai a te, c'è meglio. Posso un po' scaldare. Deu mesmo. Testi di un video. Acho uma boa ideia, é verdade. Ah, o catabaninho mais deu ali. É de mamãe mais na frente, amor. Mamãe mais na frente. Rum, rum, você é do Monzai, você me apetece, não é? Ela é live, não é? Minha, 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 boa, minha, minha. Da ne schaite in druga da vane.
Hello, hello. Can you hear me, bro, bro? Jakbar, Hanif. Kusha që kjo. Oh, Bolano. Kusha që kjo më shtonë, Dian. Da në marë mikrofonin, në marë lupa. Kusha ke? U glup. Nësë këta hi kryta, ku kjo kryt. E, jam një mu. Pet, tash, del një kështu, ja u ba invite in room. Ljom. Jo. O, ljom. Aj, ju. Fal. Kusha që kjo. Fal. E më shtonë, Dian. My foot is more than skin, so go near it. Ha, the dead by nine, but the skin is true. Then it's too great, you can't skin. Dead, Jan. Hey, put him in the room, and show the microphone in all. Pull him back. Pull him back. I'm going to show the way in all, but you sneeze him. Hey, I'm going to Përpederit. Ate kur shumë ka këshyrë, dhe të ban like edhe dhe të ban një komend shto. Jej. Hmm. Me të mëra i budo Allah. Hasë nga të ban rumi, ja? Jo, se thaj mës nga qëtë një viskare, Allah. Po. Dës me hi aty të arej, no? Me i të arena edhe me kësësht. Allo? Me nërejsh, do të me i të arena e është një pakjet. A din ku me zgjedh mopin, hin arena e zgjedh pakjeten edhe ishe të faror në bush. Aj. Ka pa me lio pa? Ishtë nuk ku e zgjedh mopin? Me kliku e ki arena nga edhe e ki një paket ta dika po loadoutin edhe i zgjidh shfarar me dush. Ok, e përshka s'ka foli me tata është një përshkajt stashen shkon që kjo, a ka hebi një mërë të marru në një gejtim ha e të cilin orë merë gudë është me fujt. Ok gudë da. Ok, ok. Alo. E që shmej me dalë, bërëne? Se më kadi me dalë. Ha. Dian, delë bre? Naj. O, Dian, delë bre, bërë? Hajde, bëma i majtë. Ndrejt mundjaj. Po, mund është me i. Ndrejt është bëna adë. Qajnë me shakë të shakëm. Alo. Unë a? E, a dhëtë me dollë, a?
Hai të da. Qështë do, qështë një arena. Cëllë me do më dodu. Qëto, team deathmatch edhe arena training. E, a dënë mu bërë t'i edhe me një djallë. Jo marë bojnë të ratë bashkë. Jo marë të ratë bashkë shumë. Shumë një dëmë dhe dhe ti. Prit vishë kjo jo rajnë. Përbër vishë kjo jo rajnë o bërë. Ajde mirë, është instaluva, bo ma imbajt. E drejt, në halzën atër a kini janë s'kini. Se se nga dhja cëllë i e dhe këna bën atë në halzën. Ja bën shtit dhe të gjumit. Hadë, se ti mundet me ta bo imbajt, s'ne jenë. Mas kësaj, mas t'i rumi e në avdi. Team match, let's go! Yeah, for me. Oh. Oh, I need you, me? Oh, I need you, me? Dian? Dian, I can in. Oh, you're a person. For the red team. Ha. Oh, Leo, my, oh, Diana, I can't even move from the door. Hey, Papa, man. Se ka fa një mërbun. Reloading! Ljom, a i kam një, ljom. O, ljom, a i kam një, pra. Target down! E, i kam subo të atë o statistika të sa. Ljom, a i kam një, pra. Ljom. Ljom. Ljom, a i kam një. Do my gun in.
Ljum. Ljum e ganin, ljum, ljum, ljum. Ja, passa rött mål. Target down. Shot. Jo, jo, så deke. The match is over, and the red team is in the lead. Samo blahu, bre. Sada mi gdje izbere des. E, pëse su kam gjuhën? A nuk gjuhën kush kanë qaka? In the lead. Ovec nuk jenë kam bojnë edhe këtë dy komandat. Mu këtë nuk shionon është. Nah! Ato zë kejt.
cover me. Reloading. She's your development. Cover me. Men hur ser vi ut av farsan i sånt? Die Pfeil mit dem Preise. The blue team doesn't have a lot of time left. Yeah, not at all, man. Wait, come here. Reloading. Enemy down. Team victory. Map, my map is out. Cover me. Лём. Лём, о боже. Ты один. Кто на бусы ниже, мас не он и? А? Псы на бусы ниже, мас не он и? Иди, о боже. Эй, псы са ниже, мас не он и маргур. Эйкей. О, значит, все шани эйкей. По не тут ниже, а по шам, по мне там хельмета, трэша, я им сумме дюйд, не знаешь, Бо, бо, там чуть ниша. Хе-хе-хе-хе-хе. Ой, мабе, стану обрет. Я ноб. Ты дум. Алло, сим рани. Asone, vish pasha zot, ne e kum qa, e kum qa. On e kum qa ma shan? Një mdhajt, një mdhajt i patër. Një mdhajt du mdhajt. A pëm nini, ej. Jo, një mdhajt, një mdhajt. Pasha një zot, një patër du mdhajt, i patër një mdhajt. A pata ma shumë kilë të se bjori. Du mdhajt, një mdhajt, ka. A përshe, pa ljo. Po, po, du mdhajt, një mdhajt. Pa ljo. Pa ljo. On e pëse 28. Ja i furt pasha të asha u bon lindë që shenë rejqe. Zdi, bërë, mirë, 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 ajte mirë kam shkan. Isha Allah më sonë. Ja i furt të kam zua pasha rët. Gjini kolla. Edhe Dioni unë su me lujt dhe të. Oh my god. Kjo dhe një mbogë. Unë së banë ma rët. Po e blendi. Për imë në shumë të se... O nga të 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 bjellë të të mëkon level... Do të mëkon level 3... Zban me lujtë të modhe... Qysh modhe? A por e lojbin të mirë këden? Lojbë kjo? Grafika të këtore? Jësë këmë hi... A shumë full... Zë... Po ban të modhe vesh është të po hi... A e dho një burë dho... Të du më kon level 30 lind, e pizdin sa t'i njën 2 t'ina. Hajte, bëma një bretë dhe jermi këci, anë dhe t'a shtu më bërse. Bëma... Ta kumbo. Unë e kom e këci. Unë e djen t'i... Shtu s'kom skinca, për t'i tërkon kom.
ai bërë këto asë një skin. Po bëdojmë, sa të kashinë, se nuk të bëtë e ndyur. Ta ka ungojnë në trekanë. Ta kështë t'i kshep, du s'lim, sa t'i kshep, du s'lim të nëse mund. Ja me se së në bënë ti mu e. Ja s'bënë. Po nuk bënë. O s'lim ja më gërë. O pëse s'u kama një gërë. Ja më gërë. O ej. Ta më bësha i. Ndohë të ka vesh me shantë gërë. Ma për bërë pëse me shotgun që t'na vidi me HVP-ja po bërë vish me shotgun-a. Që t'na bërë vidi me HVP-ja shkëndesh. Njerës, njerës. Kun? Kun njerës? Po për shu e me krejt të sani maru në bërë të port. Je bi e weapon. Na më shkujti njën e live, njën e ndret mund jaj. Në ku kishat njën e njën. Ja ma, hava me një me dit me juve. Bra? What the hell, pëll? Po, ma e pëse jo. U mundë, mundë, ka baj gare. Po, help ma burë? E mita. Po, burë, e dhe o me mbo finish. Van pesh, ka. Dhe i hornë, dhe të me mënë. Dhe i hornë. Ka mas njërë, dhe po. Dhe i hornë, krejt atë. Dhe e se ko dy jo një e furt shumë, dhe në gjullë rëfam. Ti arrosti sto një energy drink. Energy drink. Vota. Shkëndosh, shkëni, shkëni ndra. Ha çon ta. Ani ka kshur da, jam. Ja. Un ti më ka kshur. Jam bosë na po. Ti ha të asë, më e të si ka e. Ona. E të jo. Sa më mirë jam. E se ko di unit, në gjumë rëfam. Shënë e dyja atë një atë, në që këmë di unit. Dyja atë njëjt e këti budhës. Jo, po. Dyja atë njëjt e këti jo, po. Po, po që ajtë. Një e kjo asë në e diti. Shkën shkullë, shkën shkullë rë. E nive. Shkën një shkullë, që të dy pasa njërë. E nive njërë. Rib ma adhështë. Ja për shërët, thuar dhe ta. Po t'i një kanë zonë rëmë se dita se një kaj sëpër. Po burë, me pa posë skarellat e kam bandet një he. A o këmë e atje këfër gjatë. Jo, vëllo, e në dhe... Në dhe të të mëjtë firë. Në dhe qëmë pas një armat mirë, ka o këmë e mirë. Pse zbanë që të me gjithë? Po zbanë, zbanë, që po e ki. Kun ka gjunë që ta? E një me më gjithë shumë banë, që që t'je hëtë djenë? Po se zdi unë që shme bon shaj tash. Enemies ahead. Ai bona? Jo, ne bona. Ju se i vit. Ai as plum me se shkëndej atje. Po më se shkan. Jo, ti je ndritore, rrug. Çka kam na bën vol? Tëm shpëtpor janë, shpëtpor janë, ej. E di, di, stëm. Këto janë. Çe, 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 çe. Ju i kapa. Po kam ju sinoni. Kuku. Gjuj dojë. Allah. Po ma tere. Tere të të. E se e mëtë të sa. Dhe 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 dhe. O për të të qëmë i dikëm, djenë, djenë, djenë. O shtriju. Kill. O. O, ja ka në këtë kryj. Pas pju ma bërë. Shtriju, ljenë, shtriju. A dhe më shtriju. O. O. Rinjo marrë dhe ban heal. Po s'di. Po t'ja smoke, po t'ja smoke di ju njët e pështu. E bo, e ka bo është. Ban smoke, ban smoke. Ban smoke që atë. Ruj, ruj, që kam gjuj njët. Gjuj ti, gjuj, gjuj. Po janë. Që, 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 që. Bato, bato. Naja lupin, shpejt e shkoni në zonë. Shkoni në zonë, ej, atër i prit një në zonë, zës janë. Pas një onë isë në zonë, ledë. Shkoni në zonë, ma kuj ka shkoni atë, shkoni ma në shkollë marë. Në që i ban një push, zës janë në zonë. Shkoni që atje, e vesh prit një. Kusht vjen e mbet një. Unë i pas për të kura, unë shkoni një e do ljuma se ka mund t'i shot gani, se në gjunë, ka tët ljuma të. A e zët një plindin post. E është të rrë, ma si sojë më njëmë? E zë vojnë e pak shëtë jemë.
Opa, dobro. Ostoje kini nja, mas. Bak je bu dal. Se? Hadi veç alı dü vet, veç alı dü. Şnej kam edi, şoj. Ruj sa tjer ma lart. Hajt se kam me hor në zonë ato. Enemies ahead. Po tje e janë ashtë. Jo, më di. Qër mas lërë, që të ndjallë. Iq po rukë. Që ndjatë, lërë. Mirë, dali Mark. Ka të këtë i të që ati. Bravo. Ka pa e sos e myti kjo shoki. Mune myta, une. Ja, e sos e myte. Ko pa që ato të. Po, trek një shtaj bana. Po, sa zote mu mund gjekili. A po, a? Da, në këtja pa. Qe, bo, tre, edhe që kjo e dioni calë. Ljom, kështu që ta me kaja bi njera, bo. Ljom. Jo me gënin. Job. Me shë pa në telefon kje. Po lin. A i kam nin, që t'na me karabinjere bre? Bu. O ti mund është me lidh me telefon. Lidhe me Facebook. Lidhe me Facebook e level 30 ti. Po s'moj me lidh. Po s'kushtu në shë. E provova, po dhe se unë e kësha hi me Facebook, kësha hi. Atër e kona që level 30 kohë, e se këtë. E di. Hajtë se daljim pjellë, bënë sa ti njëm shtash. Po vishit në mesnoj, pa vërë. Po mesnoj, po prek e redi. Në mesnoj, për që këtë. Në për refalë dhe... Në lajtë, për abim në andës të pashë. Banë e në vajtë, banë e në vajtë. E ka me bërë një këtë, ljom. Falë, ljosh. Po, bërë përën. Bërë me po. E di mërë ti edhe King of the Kings. Ljom. Po, bërë, ljom, a ti me bërë një asë. O, jo, që pa telefon, një ki. Una? S9 Plus, Samsung, S9 Plus. Të dhe të lumi. A përshëni... A një fotbake dhe ty shaj. Ta prunin atë e njohë këtë vinë kësorë. A të marë shaj, marë, e ke marë shaj në djelë që ta ku. Pa di o matë. A ke bërë zëmë i përgatë, e ke se më përgatë. Pa në remove mark, ku da omë. Pa bërë shaj, po di o në ndesh remove mark. Për këtë jetëre. Mu, s'ki që kanë në panë që ti da në vesh në dorë. A i kam nini? Jo, ma i kam nini. Po, bus. Dyvo. Ti ja besht të dua, po nini. Mu të nga po nini. Tri watching. Mu të mos hati nga, që pe t'i pa t'u. Për të fani më t'am një pishvek. E, njerës të mëte në idiot. O, njerës të mëte në obodat, njerës të më hamite. Njështë për desin. Ti u bënja i gore. Që më ro AVF, a du të AVF, apo i vinjë një të AVF? A ti e qaj që të ro AVP, a? Fjetë që ti ko aditore. Në të plisët. E se të ndikush AVF, kam? Ja, unë e kom kaj abin njerë, pat. E se të ndikush, ja po li. Po me AVF, se në drej asas. O, ti t'i kësë AVM gjeta. AVF. AVM gjeta. Pasha një zëtë po. A da di kështë. Njeza vëjtë. I got supplies. Ku është? Ma mu se harë që për një. Ku dhe për një si këmë një. Ta ku opi ku i ti. Njerës? Ka po se kanë shku. Boge. O, ku e kom qante, ku e kom qante. E kuve. A dhe vërë. Te e tekst për që jasë kërë binjerit, ha? E dhe ma shpa dhe. E shko më këtë tekst ka që i boge. Ta
Dek stil nashta u bëda. Ti e tret nashta u bërsh. Ok. Po dhët me bane me CTRD më ullë buar. Pse e ko me CTRD me hek ka ta të sanin. E diskonektoj ma usin e pëpek i CTRD në shpesh. A në hek e në të kontronat bane shpejt. U qa ka mirë nëse më bërën këtë. A da në karabin. Kom për e vinja. A në hajde me më shkën qëtë. Ush, jo po... Të bërët i që është telefonjej. Në zëjt atë ishme. Ja mërës në zëjt, këtë me dokë me shkën të bërën. E ki pjek vetit në kryt? E, jo mërë për që njerës të bërën. E, jo mërë për që njerës të ne, e të këtaj të Allah. Se dhe aty ushi. Pa, të zishtu e njerë, ku dollë. Po në rrafe në atyo po. Dhe në gjyshti dikosh. Dhe në i bëtë një përë. Së bërë në i, ha? Kështë dhe në me të në njerë që zishti te. Gjo më e një 6x. Mune e kom 6x, a ma e 4x-in. Hetë? Unë i kam gjyshti, unë i kam di 6x. Më kam të. Këtoj si atë në shpedim së në shemë havi. Halo. Në vjen tek një bërës, është një gjithë njësë. Shë e me bërë të alonë që gjërë tekstar, shë e bërë gjërë tekstar. Dhe se në që gjërë të fatë me tekstar. Dhe se zhva vinë kësorë. Kusë fa të majhë në ekin qërë djenë. Me, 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 marked a location. I need a muzzle. Mama, hey, dhe më mor. Kush më mor? Po mor, e mor dikur. Po nuk bash, hey. Dhe nuk vi. I got supplies. Po ti? Do marr më. Ja, mirë, mirë, po. Ma leni un poi tretë jong. E jemi ra edhe po ndi lum dionit. Dhen më më sa mikrofonin, jo çka. Dhen, jo, jo më shtim bot. Dhen, dhen, dhen. Shëshe, ha? Watch out! Help! Ja, ja, ljom, ljom, e s'ku mërë burë, ljom, e s'tonë. Ma, e, e, djenë, o, djenë, bërë burë shkën t'pilë tonë, a i po t'alë burë, ha? Farë, fëtyr mund t'i, fëtyr mund. Po, ljom, bërë burë. A, da, pëshurë, fëtyr bërë, fëtyr bërë. E, jo, i bëjë shurë, le shurë, dhe. Shurë një mërë. E, të skejtë bërë një. Këtë në ne, më bukohet të të bajtë, së ka për të rësojtë. Në shpët një kështu mërës, këtë të bajnin. O, kush në boni balë? E, në boni një kush të balë. La, shej. Për dim përsh. Do këtë e kish e më njën që më të derë. Dhe, e, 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 Ku. Ese të anë, ese të anë. Vërra, ndë bërë. Pasha, mjë zë që kujnë ka gjujnë, asë i ka e njëna. Gjënë të aki di njëtë. Shoj, shoj, të aki njëtë. A dhe shtetë shtipë, po dalë. Nja e babës, ta. Nja e babës, ta. Ku është? Ku është ma është asë me rokë, se kjerë rokë. Kjumi është shumë i fort nga dhe të. Po është rrëndani për janë e përse, kështë me të më të. Guta të kua që të kë, u për të qake. Ja, unë kap. Baj, për të baj hill, për të baj hill. Në nga ka kop kryt. Në nga në kop të jo një dveshën. Për të baj hill, atër dalë. Këtaj? Dhe e kumë kopë të dhëme, të zdekin. E pava? E noka? Palla. A dhe e kjulli? Po. Që djetëri? Të bona finish. U kur? Kjone? Bën shaj, bre? Po s'me një bërë, me zaj e kome bën shaj.
Grym, åh, kan du ta med mig hekmar på? Man bor sig hela. Kan jag ta för dig, kom? Jag ska ta en massa. Bra. Vad då, bra? Jag kör du med dig, Rafa, bror. Kör du med dig, Seth? Här, tecken. Kör du med dig, Raltin, bror? Kör du med dig, Raltin, ja? Watch out! Vad är det målet alltid på den sidan? Ja. Jag vet inte, jag får alltid på den sidan. Hon driver kommer över mig, känner du han? Watch out! Det är lika svårt än jag. Nu du måste vara sig en mini peak. F2 köpas nu. Enemies ahead. Va? Jag är som F2 köpas. Enemies ahead. Enemies ahead. Fan, går mot oss. Vad är det? Enemies ahead. Enemies ahead. Fan, det är mera helmeter. I got supplies. Kom. Fan, det är mera alltid hjälpen. På, la man jag det. Men kan jag bli nere till mig? Jag har gått om, borde för mig ta fram pin eller karabin eller... Prima, konstalt jag, konstalt jag. Ja, det stämmer. Snart snart. Ja. I got supplies! Du ska inte gilla det här, så här? Jag vet inte. Och jag måste kina trash med ett kina med det. Ja, det är bomb, det här. Jo, det är pony. På med trash, jag kan. Oh, där ska jag driva alltid. Helt sånt, oj. Jag har fyra av förutse, jag känns att jag kan munnas med mig. Jag har alltid inga kort. Helt sånt, nej. Jag hade en sån som jag gick sånt här. Jag hade en sån. Vad den är bjud. Men, Vad är det med dom i nej? Jag har inte på land. Man vet att det är. Vad är det med dom i nej? Igen. Vad är det igen? Det är bra. Prima. Ja, det är bra. Ser du in? Jag har dolt kajt. Men du vet att vi ska dolt med fjol nästan. Nej, jag har dolt med fjol nästan. Well, bro. No, Julie, what's that? Enemies ahead. Enemy or no? Enemies ahead. I have a knife. I have a torch. I have a gun. But I'm still my same zone. I'm not going to. He's saying how he and your fellow. I'm just swimming next, so. Jag har en rädd som fick upp det där. Jag var så här sjukt. Den görs. Kom. Ja, säg. Kom. Jag skulle ge hjälp. Marked a location. Watch out! Häcker sig. Det är teket rätt på dem. Kom, ska jag säga? Ja. Det här är min hjärsta. Vad man bor? Ett som man bor. Jag tar bor. Jag tror att du inte får dem. Vad är Sverige sen? Du kan inte svea. Vad är det? Du har sen en vata. Du ser på oss i dag. Runa spindel. Noka, är myta. Det är myta! Så. Jag har bara dragit en fru och kött. Det är fond i kvarten. Winner, winner. MVP och så. Ser du det? Ser du väl om, ser du att Johan är spett?
That's my right. Stii, tërë me burë, tërë ma shpejt. Ka hejnë nërë dhe i loja, po një një dy një dy allë boza. Se e shë kome do? Ta jabë për të do të që të një shumë. Të e pa, të lejë, të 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 Alla nu bi tro tro nu tro tro nu. Radde lim. Radde. Se më vjen po dek sa shpejt. Loje modha. Loje modha. Adolja, Adolja na se. Jo, jo. Po kom hi. Qysh? Që e ka thu mërë bërë? Tu s'ki shka me pas ping t'i nazi jetën. Po t'kojmë qa e. Testa kish ka një këtë qes. Kur shu ka ma bën invite bëm e këtë ty? Ki po që bre langare. Këtë mangu pësë kërti, këtë mangu. Testa kish ka një këtë qes. Lëm që ka t'ka një, zdi që ka t'ka një. Europa, di që më ta? Halo. A ke me ble për cela? Qka? A bët? Ka pira që e tërde, më së më shëllë dhe fajtë. Qka? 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 Ose që të klina. A pera që. Në që aprana një bërstive. Ka pjerë mamës. Ka si men. Ljom ka i ka dëmena që unë boge, a ka. Kuskua njerë dhe që. Dhe ka pera që. Ljom ti për dhjumë në vërinje, në? Alëm? Ti pëllun me bërbinin? Unë lume të dishta. Edhe kape rachet të dhe. Qarë por e... Ajë, hajt kape rachet. Kape rachet.
Pozum falni këto italianske ose meksikanske, asi që e ka falni që ashtu. Italiana në nesht, në problemi, italiani kësht. Shuj se po jenë. Po po po, kanë rri pa njëve, pa njëm nëmbi në kanë shuvë. Po jo, ma bërë të bëto. Po e shfarë bërë. Shuj se i ka hi. A shmi ti bëte? Po, atë ka hi ljëm. O, ne mami, ne mami. Ej, ka përra që të jemi të një. A dhe meri një uzis të, ej, shumë i fërë, ha? Unë e marë, unë e marë, s'ko maljohërë, mos s'ko maljohërë, shkën e ndjash. Unë i kam janë e mborë. Lema gjellë, lema që ta. Unë i kam petë armë, të shumë vinë uzirë kajtë. Kam e të pojtë ju, shumë qike? Ka piracet. Kam e të sali. Ajo burë. Kam e të njohë. E di se kisë jashtë sarin. Me të qokë një, ga? Sari. E të kam e të një? Dhe një po kanë të serve të rej. Po po. Kam e të pakë. Ja po bre. Ashtë të lejë. Me leve një me krejt. E je bo krejt musliman me kësho përna. Shrujet, janë, shrujet. Shrujet, janë, shrujet. Mot musama, ma lë karet. Smash mi ashtë i vogër, po bre. Dhe, është dikush ma hi një bok, shkujtja tëj. Shrujet, një bo bërë së ba. Hëtë, hëtë, hëtë. Ljoma, dë një armë, se s'pa shkujt musam. E, sanë s'ho bële. Nalo, O njerëz. Vete. Smoj. Tule. Help! Ush. Nalë, shpio, nalë, shpio marë. Fa, sa të smoj. Ujtë, eliko për tjeri, në shkërë me eliko. Gjeso sa u bërë. Po, kanë bëtë marë rapë. Rëpë s'pa fondë bët. Kjo më njëre ke ljopë. E asë që helikopëterin, a përshkëre me helikopëtar. Bra, dhe. A, dhe, përshkëre me helikopëterit, dhe për njësën. Njësën të përqim. Shkëj. Ka piratet. O, ku. Dhe. Do këtë ju zdenja që i bërë, do. Nak. Rru, halal. Tjetëri të t'joni. Në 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 Po bëto taj, bëto. Ta tje bënë në kërë? Po. Të që është bëjë? Kështë bëjë? Bra? A tërë filë. Po në ika. Të dioni janë. Të dioni është. Dema dhe këta unë e izi është kërë. U marte unë e ku pisheni? Që e ku pisheni, asë shëti së këshu vishë mesu ja. Shajnë në kumë panë gjullë, ljopë. Huvë, ati. Në të jësë përmë gjullë, dhe nësë me gjullë. Po, dhema një minin. Po, kush ma mytë i shaj drejtë që jam. Jo, ma më i mire e më 7-6 dyshi. Po, marë për ofër s'ki më të fërë. E për ljarë, e kom minin. A dhe merë dhe më fërë. Më fërë, për ljarë. Minin, kom mirë është. Po duke me po s'ko për mini bjo. S'kom njërë hi s'ko po. E baj një. Djene ka hanë burë mikrofonin, ashtë ka i banë burë. E ka gjellë mikrofona. Djene, mirë. Ka mushe telefoni o burë ka i qesh që shto gisht ata, dhe ish me thonë. E ka vla. Që ato kam ljëvitet gisht ata e për që ato ta nga mikrofonin. Që njërë? Enemies ahead! Jo, marë bërë. Pashëm njërë, po, ju me ljarëgë është, me ljarëgë, për. Qa tje? Jo, shumë ljarëgë është qa tje, të zhijt një është do burë. Mjëm. Mu të zhijt e jam mërë vetë. Parra. Në shumë.
Knock. Das mal wieder, aber... Ey, kein Kills auf mir wieder. Ich bin schon, und ich hab's. Hey, Luke, in der Dämme ist dabei. Hey, yo, hi, Multi. Sein musst du um der Pascha, nicht so, Thomas, du meine Jahr. Yo, Mami, du bist mein Jahr. Du bist mein Jahr. Yo, Mami, du bist mein Jahr. Du bist mein Jahr. Okay, ja, nicht gut. Yo, Pajal. Wie du schon erwähnt hast, du gehst vor und mit der Schmidt, Juma. Yo, Pajal. Ja, die haben schon mit das, das ist fast gemacht. Du machst ihn ja jetzt noch ein Trainer. Adam? Du gehst vor nicht. Du gehst nicht, dann du gehst vor. Wo man schon mal war. Ja, aber... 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 Ja, drück bei dir mehr. Ja, das kann er. Ja, das mit Verschämung, wenn ich dann nicht mehr putze. Ja, aber ich muss am Mod. Was schaffst du? Ich muss nicht mehr putzen. Du, die haben mich auch nicht mehr putzen. Mich auch nicht mehr putzen. Was? Bei 10 ist es nicht mehr putzen. Mich nicht mehr putzen. Jo, jo, jo. Das ist gut. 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 Das Po ti kishe Federski, se vet i Federa, po kupten? Federski me ljuftu, ku ku për ti. Gji Federski? Federski është, mi vesh ato fem në citi, nark. Mi rejsh Barbie. Nuk t'i lu nga Barbie ma zhjo. Ku ku për ta... Barbie me ljo? Ja, për se me Barbie ljo. Barbie ljo. A pi rrashe. A pi rrashe. Rasja vër, rasja ratin. Ja, audio mi peja. E vidhe të një shkullë shpejt e shpejt. Po, po, dhe pejën të si go. Ja, po, shumë. Lërgam, lërgam që atje ko. Shumë pa lidhe u punen që grafikat, shumë pa lidhe. Dhe dala, dhe me t'i kalzu. O, e kumbo film, film e kumbo. Pa e lio, pa. E jo t'blëfën. Ne se t'u s'di t'ja t'blëfën. Ka bo film atëm. A dhe din dhe me shi t'i blëfën. Lio, pa shë dhe t'su kam blëfën. E t'i a hafter blëfën. Jo, në iPhone 7, 7 e vërë. E, a di shko iPhone 7, shi. 7 shi fundit ka dojnë. Du du më e çik. Kë do ta jën shtatë. Bani Hill so. Jo më ju kam bërë tek foto. Tek foto. Se ne foto mbë. Foto atë bot Hill e bëra. Hy panto, hy panto, apo ecën. A pra ke grup foto. Grup më, grup më këto. Jo më shndroj pet ti kraj pas. Grup më unë gjoj. Pa fion që Lëm, njërës, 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 njërës Njërës do shtra njërë në tokë, lëm, që Kumar? Një me a Një bërdallë ma Te, te fi Jo, për një gjallë Që njërë, pasha një zatë Nëtë Pesha një më ljo pa Po e që më nga u ljo Po e që më nga u ljo Po e që më nga Po ljo pa ku Pesha një Ku ku bish dy pjuma i kam shtu më shdrypi Jo mami të pjuma, mami të pjuma Rasa, rasa, skari Rasa Ami bre të pjuma, jo mami bre Ami bërë se këta ta shani, zdo të sa të më të Ure, një, një Aj, bu me shkami mytë, me mini
që një kam uër palë. Nërë, këtë po familë. Dhe mami do pëllu ma mërë burë se kajtë i dhja dhenë. Po kam a përvejt e burë. Po pasha më za dy i kam burë. Dhja në me mërë burë ta? Dhe më qëfarë? Dhe dy e kësënë, adhe të. Shdo ma dhe burë, ku, ku mund të fa në gjënë, qërë? Që t'je të rejtë? Pisha një. O, e shua, lem i pëllumat e shti, bëbo, lem i shti. Dhe janë hikë më si pek. Ajë, mojë bërë këtë jodi. Mojë bërë këtë jodi, pa gjarë bërë. Ja me për maskarello bërë. Për pak tja që, që t'i di dropi të bërë. Mojë maskarello, da i të mirë. Që t'i dropa të? Parorë në shki. Mirë, maskarello përëm. Edhe? Edhe mini. Po, s'kom zëma, jo. Mere marë këto gjash dyshin e, po dolla. Ajë ti po dolla, qka? S'kom pjuma për në tanë, zarë pjuma që që gjysore. Po, në t'i shda dropa, ti dropa vlo dhe. Po, shku në t'i dropa. Në t'i dropa që t'i lenë. Pas me t'i dropa. Në t'i dropa. Ti oj ti jo burë, ka në qeni e mytë një filës, po... Po ti mytë e, shë ka rrenë, po dolla. Ka këshyre burë ku anë a i deko më shtatë e ku e këshyre. Ti as për këshyre hard ku për njëna, a dhe hëpë një qëtë kërë për shumë dhe mëzë. Se, se ki, ki ka shefke, ka shefke me sot të nëzikin. Po si, njeve bërë i këna se ikë. Po jo, pa jo, rastja. Dhe me shku në rrët me kërë, se kom një një metra shumë së të kësë. Se ti për deshë shmejë. Ndërë një ka nevoj, ndërë pikerë. Për që, ja, ja. Ndërë një ka nevoj, puna dhe të volte mytin. Ti e qaj djo, ti e qaj, ti e qaj përëndjia i viti ta. Shko përëndjia, të kaj tam përëndjia. Roman Gjull! E, ka sa kjo të zajkin e manetit zotit. Qka? Kësa kjetë të jenë? Për të pasë. Unë i kam shtu ja, të tjilë që i kam qëta. Të të arë i më gjohë. Nështë në që kam tjilë që i. Të tjilë që të ja, të pluma si ki. Unë i kam shtu ja 250 pluma, jam rrasë të jenë të vetë. Pa, pa, kësë ja ti me ljelë. Atër të jo për mushit. Jo për mushit. E, mërë shtu një pomë. Më një më ganisë në që tja. Hu, hu. A do në këmë me pluma, lënë? Enemies... Ja. Enemies ahead! Mark the location. Enemies ahead! Tja që e shpejt shtu... Tja që e shpejt... Holografikin... Kusa fërë të hua është tja felën? Falim dhe është. Rëtë man kërë man dhe jatës, ahtu. Të po më me ljop? Pa ljop e, ljop e ka të umet, ljop a kusit. Pa ljop e, pa ljop e. E, nuk e këtë vetë, më shë dhëtë një jam vetëm të se me një fjallë, dhe kam të një fjallë që të tjetë asonaj. Në për... Në për anë mëtë. Pa anë mëtë ka të të ljop një pites. Në fjallë! Në fjallë! Në fjallë! Ishtë kështë ta? Lajgë, lajgë. Mos shkaj me ashtu me më të rëto. Shka din kime. E jo, idio pa din shkaj ka poli djen. A din si tazot që pjallë ati lo, s'kin s'ta në gjeri. E bo dollë, a? Ja, so ke ka fi i kuj gjeri. Paliu, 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 mos fa idio pa gjallë. Du kapshin. Gjo pëtë të që. O, deka. Ma në shmute në portrese. Gjo pëtë të që. Portrese. Gjo pëtë të që. Që e vëgojnë. Asë më di për të arti. Sa i furë të bo. Që më kopi dhe dhe të majhë e zhajnë në përbërë në kajtë. Muti. Muti dhe. Muti kaftë. My god. Ndjo pëj, ndjo pëj. Të bëjë e ljopë jam, a mjë nëse më ljopë, taj shanë, a e...
Der Raum weiter. Oder Adlum. Ganz erst mal ruhig, schriftlich. Ganz erst mal gut. Ja, sei. Komm. So. Oh, hoppa. Du machst den Juita. Den hat sie jetzt, der kommt ja am Ball. Jag får bli bistånd här. Komma på David. Jag är en dag. Jag är en kabel. Det är så kul för dig. Det är så. Och det här. Get in the car. Det var bort här gabban. Det är topp. Hon hinner bra att bann ju ska dö nu. Ska tråd ni vet den. Puta. Så kisar du med den där motorn här. På terrasse. Den här får jag kär med sådär så det blir bra. Men det var pensat greppet. Oj, Leo på mitt rovinsa. Leo på Danny Morgus. Men Leo på Zagreb. Leo på Zagreb. Ja, en Nikon. En Nikon i mitt rovinsa. Kan jag inte pedera. Vet du att det är Jakob? Jag ska se om jag ska vara Jakob. Nej, nej. Du ska vara Jakob. Men du är så tung. Det är en kikare. Det är väl en båge in i brutalen. Skate i politan. Hitt med mun kärs, vet du. Kunjan, dem brännjärs. Ja, mors med mors då. Tju droppi, ja. Kukke, Kjo bodal është ishë zipsë se mytë. Kurse jam suga ban një bërë. Une i mora. Une të kumë bërë 15 kilë, ta më i djop. Ti as një zegi. Parane, që e fillu këto një një më rranë. Une 5 kilë, ta i kom t'i hit zarra. Ton tash. A i t'i bërë një hit 5 mëllë. Unë i kom 5. Ja, pu merë me kjerë për masë, ja merë me kjerë për këtë. Shekha gjysh dryj për i djop. I got supplies. Oh, my mirse. Or my for lag. Get your gun, shepherd. That's bra. Get on it. You drop it. You drop it. Enemies ahead. Tat. You've never. Oh, my God. Oh, yeah, go, boy. Oh, Globe. What do you say? Ati e që e i tushmi, ja? Mashu qaj. Nëse shen njerës funcional, nëse shen njerës funcional. Tjetër ka njerës, dhe së njerës. Po shko, O tash so për del. Ni jamar, o në tash të helpu ku për ty. Kuj ta fej, man ku. Kuj gjeroj ljo për banë rrhil, oj, ljo. Ajt, bëtë. O, dhe ma mu posh një zëf, jema që drap. O, posh një zëf, jo. Dem. Dem në orë, men. Tanë fata, lem. Shka s'ka? Këtë morë, pashëllë. Jo, rëtë sanë fata.
është një adrenalin. Qa kë kajti mërë? Paranja, asë një samë të mërë. Adrenalinë, në kajti mërë, po rikë shkën në është. Farë, pusti pa shkën. Shkën kjo adrenalinë. Në kjo në shqipin nga mos, dhimi ju e ishë. Le kurve në kafes atë. A do bukëse nga me shqet? Ndjen të rabur pa fitojn ljo jen po hadhe. Po, fitojn ashtë të bukët kje ljo i mati buër. Signa pas. Shka që në të njerës që tje, që në dika kje, në dhe lolljom. Që në bukët njerës të mu, o që në bukët njerës, që ku janë, që ku janë, që në të njerës. Po, më zështëp një përshë. O, sos, a vetë. Me ti. E kam rocket sniper zot, na muni me mon. Po, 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 ma hadrit, ma hadrit. Fortin, një mëru jo. Fortin, shuj. Kapëm shpejt, njën. Qysh dot? Kapëm shpejt dhe i të vijin. Po t'lio, so burra të pret. O s'u ka bën, o s'u ka bën. O s'u ka bën. O s'u ka bën. Ja që më më top. A ti tu më atë këllu. Ku duhet ka një të hosë tamë? Që të më kjarë atë tamë. A unë a, petë ishte këshyri mi herë kushe ka pas fajnë? Gjumë i 5 kill tha, unë i 5 kill tha ti sa i pate? Zdi, zdi, së kam i me mërë me. Zara, në mëte. Gjumë a je këto? Mja shëvur. Ljoma, e këto mërë bërë? Kërë mërë ljo? Ikë. Ja, është të shenë. Natën e mirë bërë. Natën e mirë, po. Mosëraj shumë blenë se kisë aftë. Kërë kërë të kanë shonë, hajtë këpëtë. Tonë. O, jo, mosëraj. Ljoma. Hej mërë borë. Ja, ma fatë ljojnë, të këtë ljojnë të dërë, i pani hajtë ore. E, hëtë me hejnë mësë më hamodë borë. Hejnë borë, hejnë modë, mësë hamodë. Hëtë vishë në të jena, ljojnë duës. Hëtë ljojnë pësa në haka dishka, hëtë. A se ka dhe me ljojtë moa? A dhe me ljujt me adaptar e jo, bëllit e di. Jo, a dhe me ljujt ma shumë a jo, a vishë edhe nja. Bëllit e di. Bëllit e di të tase. Se mërë burë deke, e? Ishte li fëtë. Të deke burë. A të vim livik? Ishte është se fëvë, po hin livik. Bënim lider. Për të shkam duhet në survive, mërë? Bënim lider. Për të atyre dhe këtë liot, mërë. A në diju një mërë, a së balu në? Ja, dojnë. Që shumë fa më mbërë është dhe. A lujnë duo, Olive? Pa kërë e dhe.
O lendo burë. Kjoj atë kontrolat leshit në shaktime më shtu. E kështë në odhë ata më kështë pështu i zëtë herë. E të lesha burë. Pa e mësove burë tash. E me lo. Kështë ju. O, përvesh. Me shpa? Me vesh. O, handa me vesh. Kënë përpur të kontrolat edhe këshire me shka? Një plës i madhë. Duhë, po ban me lujt me vrut. Aftu për 4 vetë, me dole vetë. Asi level zdole, a? Po bim s'to fill, ku pa njerës. Dhe me dhe kështë nësh. Luj ma pe. Oh. Desa as një nuk e qes. Po bërë shqyt për farë ta kjera. Në të shatë bërë në kjera. O s'jë në kjera, bërë ta të mërë të njerës. Ma t'je thoi mu në endë për veti. Sa një dhe jesë? Ju da më thuj bëdala. E rejon që të njësë. Me në zëgjeta jorë. A kina njerëza? Jo. A njës pas ka bërë shka falkon njerëzë. Me i bot për tërë aty këto. Êshtë e marrë dhe jo armën është da? Një bot aty ku ishë. Pin ke lërë, atë pimer është tash? A me pi pin ke lërë? Me s'pime u e se su. Jo, jo. Pse? Me se rë gjo për dikë. Pino për me rë gjo. A të në dypi. Jo, në shëshinë. Enemies ahead! Për e s'ko më të kërë. Për lërë, pa do një gjosht tekst. Kom s'ka e atë mama që gjosht tekst. Pa një dhe, dhe që bën prash. Gjoshin e bën prash. Dërvesh. S'mon nësh. M4 gjashme që sa i mirë, eh? Ma i furë të një joj. M4 gjashme që i? M4 buë. M4 gjashme. I got supplies! E më pola të një gjohë. E më farë bërës të një. I më të një. E më pola një. E më shtatë gjarë dyshë një kishtë, ha? Kamu në sperellë dhe më shtatë gjarë dhe. Vesh në e më farë o kam dhe. Dhe zonë e më farë të zëmë. Ja, së kam e më farë. Jam 7-6-2 shë kisha dhe. Njarë sa të shkova. Qene i dhe gra? Ku të dushin me e ta? Enemies ahead! Kuma një bej. Qa qa të une? Të nërmanë se... Që te e si mbua. Me të mytë une të i... Me shka li e shë shkova atja vë. Ka më vatë. Me e ta. Qysh? Fret. Ajme kur se si e njaj. Me të një ishte. A, të jam. Dhe që të ka pali. Më më këllë bëjë shumë. Plumë një pala. Qe po? Atështu, qe, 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 qe? Enemies ahead! Për, shem... I fort është? Shem duhet të nështë. Jo, e s'jen. Knock! Kill? Jo, jo. Here we go. E pa t'jeshat e fort a vexit duhet. Mirë. Edhe ka pas... M këtë du match. Më të? Dëmajt.
Jo, ma kjo, me dëmajt. Me dëmajt ka. A dhe tap 6x, ne, ku je? Pret, kombo x, kombo një x, për në këtë ditë sëllën, pret. Kombo 2x. Ama, ama që 6x. Mere gjoshën, mere gjoshën. Për në henë shpesë e për të kopë që kjo red zonë. Mujtë. Ma që 6x. Nuk është kjo red zonë atë në ajo vetë. Po më e kjo asë ka shanë. Nuk është në atë. E s'ta shote. E s'ta shote në. Bane gjoshin trash. Bane gjoshin trash. Ja mirë, pelion 6 njerë, se kom trashin. Po ti, po. Gjoshin e zvoglen. Ta lun durin të ngju. E vëdem. Nuk ta lun. Nështë ta lun. Me gjosh të fu. Po po e di, po kom trash tjetër, dhe leon gjoshin gjasht, ku të gjojnë ai snajpe që asë gjoshin snajpa, në të tanë. Pe leon ishtë një inventor i gjoshin ljurë. Par orë më shki. Ej, o, kja zona, zona, atë shashojnë. Hem shpesë më në të bësë. Atë atë. Në shpër për burë. O, burë të kapë kjo herë, zonës të dhe. 3 herë, burë, 3 herë kam i që kja. Ty të me i dorë, në mund zonës. Po njerë zonë. Po njerë zonë. Po njerë zonë. Kja dhe ti kja ofër burë me ndalë, së të mi ta e fjetë. Po njerë së të dhe vetë, po njerë halon i këllë. Kush dojë zikar, o kiri. E këm kapë shumë. E kanë shumë. Rusë e në rëllë duke. Po? Rujo. Rujo marë më që shkoa. Nak. Allah, vesh një kja. Ja, dy jam. Dëmë, gjëmë, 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 gjëmë. Ufa, minde. Skader, skader, skader. Pil, pil me bofe një shkëmë. A e mjëte, bile? Po, bërë, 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 që fytë pështë në rëndë, është. Rrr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 r
Nice, bro. I go to nice. We are my boat acting up. For Ilyash Pizza, let's see. Ilyash me just takes a mech, right? Hey, bro, so that's how we really finish with it. Ka burës të s'ki shka me mba. Ta është da së dhërë në shpejt e shpejt. Parë së vire e një. A shpejt e njerës, së shtë dhërën krejt. Në vërë një famë shumë. Të lejt. Të rinjë. Të rrinë krejt njëra, se sa të kuo më. Njërës. A, këto ko sa vërë një Christmas. Vërë një Christmas. Po s'pë shkatë se me po një Christmas. Tu sei forte. Come ti amo te? Forse mi ho lasciato fare la bin. Tu capro, tu capro. Stai qui. Quindi, io non posso. Che mercato.
dek morë. Një ma dhe një hapë ma të këne. Për asë në sënë. Ma hako kujtë dhe se po ta një vetë reshë se më të shmi. Në skopë është në po shkë pjumë në pjumë në pjumë Njërës t'i jërë. Ma helmetin në se më kam. A më pasë në orë që të shumë. Bajsh nasër. Rops. Rops. Në pjesë si më zë. Në që të të hek e shpër. Në që të hek. Fë të jërë kinat. Që të hek. Të bitë. Që në e të tja, pove? Pove. A fërë umër bërë? Një më bërë. Që kërë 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 të? Që as... Që kërë e të rritë mirë? Dhe shqipë një opa. Që në kësë e që më zohë. Shumë me kërë zërë me hi. Ki më bërë zërë në bërë shpija shka. Të ke njërë bërë në gjujtë i ka ndonë. Dhe të kiti me fullë që si ka lunë. Behind you. Bosh, bosh, bosh. Okay, bosh.
ban and smoke. Yes, I dub to kill you. But my word that you can dash. Yeah, but a lot. Ban third party. It was it up. Austin of Pedro Gasha and his. Bora, bora. Oxui. Bora, bora. Tem chip, tem um PUBG, tem um erro. That's my dog, ma. It came excess, man. We bought rakes. This is off road. Papa, I'm going to take it. Mirë për për fjetë për që është, ha? Ha? Pëllem a përdinë marë për Osman fuori buon nessa. Poti dove mi prai cade buonot. Ehi. Devi era tas ma holds more. Io mai short. Ata nisse ne flor ne fuce ta robe cred. Ti ho copi cui gnave se ne. Se të fjetë të me like. Të ime e kohasht. A të lipo me gjartisht. Jo, në në bëjt, në në bëjkajt, në në e qëpë telefonin të rëllin. Po së të bërë së një në në. Po bërë ma petë që atë të bukën, bej. Ej, adhe mos shko ma bërë fjellë, mos o dojt. Po më rrëdhesh. Doj se po të mysin. Shumë i fordë dhe qa? Ja. Mirë, mirë. A da një me një ma si sajnë rëmë? Po marë. Kërë. Mishë se disë së pëse së po mundë me një një tjetëri nëse. Qa në dika ku ka njerës? Qa në dika ku ka njerës? Në që të ka fullë. Kërëm dy ekipe. Pasë mytë një arë. Pashë i... Shkazi mësë katërën zë dhamë vete lënë bëci. Ja, mjë, mjë, jë mësë. A i më lëta zë të në të. Arma, jo. Gjatë në basë. Të ishtë nuk falë që. Uj. Njerë, së tonë. Këtë ja? Watch out! Po lag, lag, kom dhe. Shtë në dhe në kom lag, shoj. Pashë një usit. Erë.
Drejten. Që njerën tokë, e me të lenë. Rruin që të shpi jo. Pa, va. E ku më ka pjerë. Rruin. A da me push. Pusha, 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 jeni mërë. Wait. Knock. Kill. Kani ka në gjullë. Të më njeri. Këmi që ata nërë ta? Jo. E lëmë së këmi të njerë ta? Jo, jo, shë në është. Në mësë që shko vetë. Shko vetë posh. Nuk? Hejët si. Nërë të shtaj, kajtë nërë. Pretë, pretë. Pretë, pretë. Pretë, e fëmë i dhe, mësë shko. Më të shko. Shkajte. Më të shko, më të shko. Dhe diko. Nuk, jeti. Të më nga të kja, vyte aja, ka zë të më rrë. O bërë në tash, ka të më rrë. Rëm njës të koshin. Ja ma vishë më që të s'ka, e? A bërëm. Rëm njës të katë, dhe do s'ka. Po, dhe rëm njës të koshin, më kapa. Ma bërë. O më pëse së kam qëjtet. Më shumë të gajmë, lo. Uma. Kena dhe një, zeru ju. Po të vëllu. Dhe mërë misë të hoqë nga? Jo. Dhe ma vëllu. Mërë, kena dhe një, zeru ju. Jo, më ku janë. Oke, me kishë në dash. Jo, jasë. Në më tëllë. Për ma një vektar shtë, no? Pero, pero, ati për. A mi e moj aftë të mërë. Ja, skarela. A mi moj skarela? O kem e skarela. Skarela për lërgo. O skarela. O lo të mërë. Ja, skarela dhe... Bektarë më në majtë. Rës njësë në rrëtë. Dhe kërë për rrëtë, për rrështë. Skarela për lërgo. A po në karabinjerë. Ja. I got supplies. Me jo, item. Kom për isha. A. Po që kanë du? Du të herë ka? Tre, ma i kom bëjt. Kod, tre. Ne? Po që ta shta du, shta në shpiku me jtë. Po edhe një akum e këmë rrugë. Një akum e këshimë, ke kam përët në rrugës i mundi. Shërës e si dollet. Dhe në më nërë. Drogë. E shte drogë. Një akum i dvesh një, të të kanë. E ka shkujnë fa drogë, ja shkujnë fa drogë. Po në ke drogë. Këm se se ka më mështë telefonin dhe... E, ka e këtë jonë kablën për pësi vëndëve? Eshti jone, ta fa, ha? Po, be. Halë, me ka më harmonia. Kërë të ujë... Të ujë këshirë atë mas dhere, ko. A të në këtë ishë në salëm. Të e këtëturi. A të në ndja. Dhe në unë e ka më. Të ujë që atë e ko. Apo një? Ani jo bo, mo veqet se njështë. Janë. Që e borë nga ma qëtë ljumë, ishte dika. Enemies ahead! Wow, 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 wow. Keme e tja? Bo një lakë, po që në tokë është të gjë qërë. U marë në gjire e? Shëj? Se di ku shku më bre qështë nuk e, pasha zotë. Enemies ahead! Së ke pljume që kua? Qështë në dika? Enemies ahead! Re, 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 re.
Jetzt hast du erst was da nicht. Oh, da wohin finden wir schon. Also. Da bin ich schon so. Jetzt kommt Snipe, ey. Dumme. Bin nur bitte. Ich hab ja ein Schrei. Ich so spiele ja. Tschö, quoi? Knock. Enemy abort. Ey, jetzt hier. Bot, tja. Bot. Cool, für den Lein hier. Wir wollen hier nicht spielen. Gut, dann schon ein bisschen. Bisschen mehr als wir haben. Mhm. Wollen wir mal schauen? Du dich von mir. Watch out! Katar besser nicht für mich. Kill das Kerl. Fokus schreibt da bon, Leon, bis nicht für mich ich hab. Ich hab ich hier. Se die Schuhe, Pietri, Pietri. Batasch. Buta, buta. Buta. S'kam pluma, lemi, lemi, lutin e sti, lemi, lemi. Pluma dy lumë të shumë. Mjësht, mjësht. Tjetëri, hetë, cëtë, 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 cëtë. E dhe supresor, ko? Qërë, qërë, shanja të bërë, shanja që ne jemi dhe. Po, s'po moj që jem lakë të je. Po, po, po. Jo, po, mështë. Le, sës janë zonë, buë. Nga, këshë mujtë me prinsë zonë. Hajt, hajt, përshkojmë, shqinë. Të përshkojmë? Këmë në shumë i po. Këmë në të janë në vërë? Pet. Dështë ashtë vinë pëj zonë, përshë shto. Pet dhe shka, pet këllë dhe një. O, s'kam. Kima, buë. Po janë në vërë? Këqë që ka vinë? Low, është low. E di. Shumë është low. Pjetër i shumë është. Këllin, rrë ishte ta të gullë. Ashtu i shumë. Eja, kanë shumë sanë me pia ta mund ta? Shumë sanë me pia o lëmë. A dhe se dropi anë. A mi, drop mi. A du dropi. Drop mi. Nice. A mi dropa ndosha. Eja, su ka du me doqa ja. Dje. Dull. Gjull du. Bo, që tjetri posht. Ljum, hec. Kill. Stonia. Enemies ahead. S'kam pli u ma ezë, duhet me shku gjithë sysh aty. O, mas që sajt kajtër tës. Po di i burë se o poshtë e ikë. Ja, ko pasa dek ma ke kështë e mytë i lo. Që kështë atë? Ako unë e mytë ta? Ja, se ke mytë atë. Bën lutë. Po ke marrë lutë ishti se mi ta sash? Ko, i gjës shak ishte. A, ljo me bomë në në zonë, laj rrejtë tjetër, ko e nënë. Pen killar, atja fus pen killar. Atja fus pen killar. Bën lutë, o njës rrejtë tjetër. Dekim. Për marrë pekësit modë. Për shtë ketë. E i të ketë. Ata me dekë.
First aid kit, med kit, a key. Kill. Low, effort, low. If you fall down, no, the other people. Where's the polio? Those two people in there. Oh, no. Mother sheep. Pidget call, you know. Is there any key? Enemies ahead. LSNA. Enemies ahead. Has përshar më ish? Ati një në kate. Bet, rrimas gure. Ju e rrimas gure. Qëta shabaj krejt smok, rrësht rrimas gure. Unë gjujta atë bombe. O, mas. A kërë valla. I'm going to go to the next one. Room. Hajde. Oh, vi shtem prej. Pak si tërta. Për 2 minuta vi shtem marrë një bomban. Për 2 minuta janë shumë. Tel ti, krijo roomin, ta marrë ma bon invite.
Hello. Just so you know, I know as well. Team match, let's go. Do my hand. Team has scored for the first time. Yo, my honey. Yo, my honey. Reloading! For the red team. Expired. You might have been.
me. Reloading! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Dead! I got some CMR. Det med oss i en akkende. Clear. Killing spree for the blue team. Thank you.
The blue team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team.